Të dashur miq, selam aleikum. Takohemi sot në datën 14 maj i vitit 2023. Si gjithmonë, lidhem nga Kuala Lumpuri. Kam te spije në dorë. Ktu kam disa shenja kineze që nuk besoj, që besoj që nuk shumica për jush nuk din t'i lexojnë. Po i lej për miqtë antiterrorit që më ndjekin në Shqipëri që të deshifrojnë mesazhet e koduara që unë përcjell me këto shenjat kineze nga Kuala Lumpurin. Sot me mikun tim të shumë ditur, doktor Frymëzim Dautin, nga Gostivari i Maqedonisë, unë refuzoj të quaj Maqedonia e Veriut. Do bisedojmë për atë që ju e keni parasysh për zgjedhjet në Turqi. Në videot e kaluara ju keni parë, unë kam komentuar hajdutlliqet zgjedhjet që bëhen në Shqipëri. Në këto momente që ne po flasim, në Shqipëri po bëhet kërdia, ku banda e Erion Velisë dhe Edi Ramës janë duke bler me lek edhe vjedhur vota në mas. Sigur ju e dini, shumë musliman në Shqipëri kanë pranuar jashesin shpirtin shejtanit dhe kanë dhënë votat e tyre ndaj regjimit zionist të Edi Ramës dhe Erion Velis. Por, zgjedhjet në Shqipëri, miq, sigur ju mund ta keni parasysh, nuk kanë aq shumë rëndësi, mbasi Shqipëria është një vend, një provincë ish turke e pushtuar dhe sigur thot populli shqiptar ky stan këtë bulmet ka. Por me frymëzimin do flasim për zgjedhjet që po ndodhin në Turqi. Po përpara se të flasim për zgjedhjet në Turqi, dua që për ata që ndjekin lajmet nga lindja e mesme, elhamdulillah, sot në mëngjes apo mbrëm vonë është arritur armë pushimi ndërmjet të xhihadit islamik palestinez dhe regjimit kriminal të Izraelit. Është rënë dakord ndërmjet të shtetit Qifut, okupator, dhe rezistencës palestineze që të mos godasin më njëri tjetërin. Kjo vjen pas disa ditësh bombardime të pashpirta nga regjimi i judejnëve kundër myslimanëve, ku Izraeli ka bërë krime lufte duke vrarë gra, fëmijë edhe pleqsh, por megjithatë për Izraelin kohët kanë ndryshuar. Tani më rezistenca islamike palestineze e financuar dhe e mbështetur nga Irani, i ka ndryshuar ekuacionet e pushtetit. Regjimi i Tel Avivit nuk i vret më arabët me PlayStation si kur vriste më herët, pasi arabët të mësuar nga persët, po i përgjigjen me goditjet e tyre raketore regjimit okupator dhe kriminal të Izraelit. Por, me frymëzimin, do të flasim për një lëvizje shumë të madhe tektonike që mund të ndodhi sot në Republikën e Turqisë. Sikur ju e dini, në Turqi sot bëhen zgjedhjet parlamentare dhe presidenciale, apo jo, janë edhe parlamentare dhe presidenciale, ku me këto zgjedhje do të vendoset se cila parti do të dominoj të ardhmen e Turqisë. Në këto 21 vitet e fundit, Turqia, me ardhin në pushtet të Erdoganit dhe të AK partisë, doli nga i gjumi letargjik të cilën fuqitë evropiane, apo më saktë masoneria anglo-franceze, e futi Republikën e Turqisë me regjimin që themeloi Mustafa Kemal Atatürk
Dhe në këto 21 vitet e fundit, ne pam krijimin e një Turqie e të re. Një Turqie e cila pati arritje masive, teknologjike, ushtarake, politike. Dhe u kthye në një faktor shumë të rëndësishëm në botën e islamit. Turqia nën Erdoganin, kur Erdogani erdi në pushtet, edhe pse fillimisht në koalicionin që Erdogani kishte me Ahmet Davutoglu, me Ali Babacanin dhe të tjerët, në fillimet e saja kjo Turqi u sol si një shërbëtore e imperializmit amerikan, kjo Turqi e cila dhe u përdor nga amerikanët për të nxitur luftën në Siri, për të shkatruar Sirin, për të bërë palë me regjimin Arabisë Saudite dhe me Izraelin, për shkatrimin e Siris. Më pas, në vitin 2015 dhe mbrapa, kjo Turqi do të ndryshoj totalisht, sidomos me marveshjen e Astanës, ku Rusia, Turqia dhe Irani i dhanë fund lojës amerikano-izraelite për shkatrimin e Siris dhe Siris ju kthye një farë stabiliteti. Por, kur Erdogani, i cili në fazën e partë të sundimit të ti, do që paka shumë filozofin e thelsis strategjike të Ahmet Davutoglus, ku Davutogluja ishte i mendimin që Turqia duhet jetë hyzmetqare e regjim e imperializmit judeo-amerikan, qëfar ndodhe nga 2015 e mbrapa, duke përzën Davutoglu nga pushteti, Erdogani ndryshoi kursin e sjelljes politike të Turqisë dhe Turqia u bë pak a shumë pjesë e boshtit të Moskë-Teheran për stabilizimin e linjës mesme. Ky ndryshim që ndodhi në politikën turke do të marri kundërpërgjigjen e menjëhershme nga Perëndimi, ku Erdogani nga një i llastuar dhe i lavdëruar nga amerikanët që do të ishte, papritur u kthye në një armik për jetë avdekje me elitat judeo-amerikane. Këto elita, së bashku me agentët e tyre gylenist, në 2016 do të organizojnë edhe grushtin e shtetit, ku amerikanët kërkuan që ta ekzekutojnë dhe ta heqin qafë Erdoganin dhe t'i japin fund demokracisë në Turqi. Nga 2015 deri tani 2023-in Turqia, e cila fal ndihmës ruse arriti që ta shtypi agjenturën gyleniste dhe Erdogani arriti që ta marri vendin nën kontroll total. Perëndimi ka lëshuar val të tëra agjenturore ndërhyrjesh në punët e brendshme të Turqisë, duke financuar opozitën turke, mediat e shitura, gylenistët, institucionet e tëra perëndimore për të demonizuar Turqinë. Turqia është goditur ekonomikisht, është goditur me embargo. Turqies janë vënë embargo që nga blerja e sistemit raketor S-400, që ata bën nga rusët, te bashkëpunimi i ngushtë që Rusia me Turqin do të zhvillojnë në këto vite dhe Turqia me Iranin gjithashtu. Dhe nga 2015 e këtej, Turqia u kthye në një nga fuqit kryesore të geopolitikës së detit të zi dhe të mesdhehut, ku paka shumë Turqia me Iranin dhe me Rusin u kthye në fuqit dominuese ndaj blokut judeo-amerikan. Judeo-amerikanët, ashtu sikur me rastin e Iranit, vërsulën kundër Turqisë regjimin diktatorial të Al-Sisit në Egjipt, Sauditët, Emiratasit, dhe Turqia paka shumë u izolua, sidomos pas grusit të shtetit që Amerikanët organizuan në Egjipt për të rrëzuar nga pushteti vllazërin myslimane dhe edhe për të ekzekutuar më pas president Muhammed El Morsin. Por ja, erdhëm tani, në vitin 2023, ku sot në Turqi përbëhen zgjedhjet parlamentare dhe presidenciale,
Dhe i gjithë perëndimi judeo-amerikan i është vërsulur Turqisë edhe nuk po lë gur pa lëvizur që të mundësoj humbjen e Erdoganit në këto zgjedhje dhe partisë të tij të zhvillimit edhe si përkthehet se harrova AK Party? Partia për zhvillim dhe drejtësi. Për zhvillim dhe drejtësi dhe në vend të saj të sjellin qemalistët e Qemal Kiliç Dar Oglus. Në që se të të përkthehet në Shqip, do të ishte Qemal Shpataraku, apo i biri Shpatarakve. Si do i bindë? Por kandidati për kryetar i Tiranës, njëtë mbi emre. Po, nga Këllëçi, se edhe këta Këllëçët janë turqë. Ky Belo, Belin Këllëçi janë turqë nga turqët e Tiranës, edhe durësit janë. Dhe, pra, në këto momente, përëndimi, çfarë nuk përbën që të mështesi fitoren e Qemal Kiliç Dar Oglus, dhe, por ironi të fatit, në krah të Qemal Kiliç Dar Oglus, që ndron edhe Ahmet Davutoglu, edhe kryetari i Sadet Partisi, që ka emrin kryetari, ja harrova. Temel Karamanoglu, duket. Temeli. Dhe më thënë, por rreth këti qemalisti, që është qemali, dhe më thënë, Qemal Kiliç Dar Ogluja, kemi edhe themelin e Sadet Partisit, kemi edhe Ahmet Davutoglun, që ka qënë krahu i djathtë i Erdoganit. Kjo është ironia e politikës, por në këto momente që në Turqi kanë filluar të numrohen votat, dhe rezultatit tyre do të marrë disa orë, është në pikë pyetje e ardhmja geostrategjike e Turqisë. Qemal Kiliç Dar Ogluja e ka rrishtuar veten e ti hapur si një kuisling i NATO-s i Amerikës dhe i Perëndimit. Me deklaratat e tia i ka treguar që do të e kthej Turqinë në kohën e servilizmit republikanist turk ndaj Amerikës dhe Perëndimit. Edhe për më tepër, Kiliç Dar Ogluja po sillet pak a shumë si Enver Pasha, duke treguar armiqësi të hapur kundër Rusisë. Konflikti në Ukrainë, nisja e luftës në Ukrainë në 2022-shin, e tregoi Turqinë që ka ndjekur një politikë shumë të mençur, duke e mbajtur Turqinë pak a shumë jashtë luftës agresive judeo-amerikane kundër Rusisë, dhe Turqia pak a shumë është sjellë si një palë ndërmjetme apo mediator ndërmjet të Perëndimit edhe Rusisë. E zjata shumë frymëzim, besoj linja është e këty dhe duam komentin tonë për këtë. E që ti e një Turqinë më mirë se sa unë, nga që ke jetuar aty e fletë Turqisë dhe në tjerë. Faleminderit, Olsi. I përshëndesim ndjekësit e kanalit tuaj. Jo nuk folët shumë, po folët për geopolitikën, si që flitni edhe shumë herë qera, dhe gjithë këta si zgjedhet në Turqi, janë bashdimësi e fjalimeve tana, apo incizimeve tuja që i boni më shpesh. Pra sa do që të flitni, besoj që ndjekësit ju kuptojnë ata që ka në vazhdimësi ndjekin videot e juaja, edhe kuptojnë që kënaqen nga informatat që i marin prej dorës së parë nga ju. Unë një herit, përshkak se ata që ka në ndjekin janë shumica shqiptarë, uroj që në Shqipëri të kalojnë zgjedhjet e qeta dhe mos ketë asnjë incident, se nuk besojmë ne që nuk do të ketë ndonjë ndryshim të madh në politikën e Shqipërisë, pavarësisht se cili do të fitojë. Mirpo nuk është rasti me Turqinë. Zgjedhjet në Turqi kanë rëndësi shumë të madhe, sidomos për geopolitikën, sidomos për luftën në Ukrainë dhe Rusi. Kjo për arsyen se opozita, që ka konsiderohet e bashkuar, që për mendimin tim mund të quajmë se është bashkuar, hapur azi flasin se nëse vinë ato në pushtet, ndrimi i parë që ka do tjetë
ndrimi politikës së jashtme të Turqisë dhe ato do të rreshtohen me partnerët e tyre perëndimor për shkak se thuajnë se ne jemi Turqia shtet antar e NATO-s dhe pretendojnë që të bëhen antare Bashkimit Evropian, prandaj si hap të parë do të bëjnë sanksione kundër Rusisë dhe do të japin kontributin e tyre për që Rusia të humbë këtë luftë, pra është diçka shumë e hapur. Dhe ju pak më herët e përmendët Davutoglu, i cili ka qenë edhe kryeministër i Turqisë përderisa Erdogani ishte prezident, po ashtu ka qenë edhe kryetari i partisë, të cilën së bashku me Erdoganin e kanë themeluar. Dhe e përmendët një fjalë pak më herët se në fazën e parë të pushtetit të AKP-s, do ta qenë partinë e cila e utheq Erdogan, e përmendët fjalën shërbëtor të imperializmit. Pak a shumë ka të vërtet në këtë çka e thoni, është për të analizuar, po përderisa sot e ndjekim politikën e Davutoglu dhe ministrit tjetër të ekonomisë, i cili ishte i afërt me Fondin Monetar Ndërkombëtar Ali Babacan për përgjegjës për ekonomi, dhe mund ta kuptojmë që Davutoglu ishte përgjegjës për politikën e jashtme, përderisa Babacan ishte përgjegjës për ekonominë, për marrjen e kredive nga bankat e ta quajmë perëndimit. Mund të kuptojmë që ka të vërtetë aty dhe ju e përmendët më herët luftën në Siri, kuptohet që Davutoglu në atë periudhë ishte besoj edhe kryeministër. Dhe nëse jo, kryeministër ishte ministri i punëve të jashtme dhe ka rol të madh që situata në Siri, jo që Siria u shkatrua dhe populli vuajti, po u kthye në disfavor të Turqisë situata atje. Dhe nëse sot ka rramje të rejtingut të Erdogan, prezidentit Erdogan, ajo është si pasojave të luftës së Sirisë, për shkak se në Turqi ka shumë refugjat nga Siria dhe populli, se ata nuk janë një vjet, dy vjet, po u bën gati 10 vjet dhe besohet që ka mbi 5 milion refugjat vetëm nga Siria, pa mos i përfshi këtu nga Iraku, nga Afganistani dhe shtetet të tjera. Dhe si pasoje mos menaxhimit të mirë të situatës së pandemisë, sot, olësi a më ndigjon, ose ju e nëzorët këte fotografinë, falë, me ndova se ndërpre. Mirë, të vazhdoj, pra, sot si mos menaxhimi mirë i situatës së pandemisë, sot në Turqi, për fat të keqë, kemi situatë të ndryshuar ekonomike. Në vitet e fundit, apo dy vitet, apo së paku në vitin e fundit, kemi inflacion shumë të madhë, ku artikujt ushqimor dikun 200% ka rritje, po ashtu edhe çmimi i banesave ka dikun 300% rritje vjetore, dhe kjo e ka vështirësuar situatën e qytetarëve të Turqisë, dhe opozita diti ta menaxhoi me mass mediat mos themi, por mediat sociale, që të bëjnë një kampanjë të urejtjes kundër refugjatëve, se fjala ata janë përgjegjës për situatën e vështirë ekonomike, dhe kjo ju dha një favor opozitës që ta sulmojnë qeverin atë aspektin ekonomik. Tani, ne nuk mund të hymë shumë thellë duke pasur parasysh edhe ndjekësit që jo gjithë e ndjekin situatën politike të Turqisë, po do t'japim shkurtimisht disa informata dhe do t'i shtjellojmë apo do t'i përmendim së paku si situata. Tani këta zgjedhje në Turqi, tani kanë informata ime është se kanë përfunduar zgjedhjet, tash gradualisht do të fillojnë të dalin rezultatet. Është një shenjë mirë se nuk ka pasur asnjë trazir apo incident me zë, incidentet të vogla kuptohet që mund të ketë çdo herë. Mirë po, kryesorja zgjedhjet kanë përfunduar me sukses dhe tash pritet dhënja e rezultateve. Deri në mesnat, do të kemi informat se
si do të përfundojnë këto zgjedhje. Kam mundësi që të kemi zgjedhje të përsëriten në kuptimin se mund të ketë round të dytë për shkak se gjithsej janë 4 kandidatë, por 2 janë kryesorët. Si që përmendat ju Kılıçdaroğlu, si përfaqësues i opozitës së bashkuar, dhe Erdogan, si përfaqësues i pushtetit. Tani në zgjedhjet e fundit që ka ishin lokale, në Turqi, qytetet e mëdhaja, si kur është Stamboli, Ankara, Izmiri, Adana, Antalya, Diyarbakiri, partia Erdoganit i humbi zgjedhjet, dhe pranoj rezultatin, kjo do të thotë se ka një kulturë demokratike, edhe kur i humbin zgjedhjet, ato i pranojnë. Prandaj për mendimin tim, nuk besoj që do të ketë probleme në dhënien e rezultateve dhe në mundësi të humbjeve të zgjedhjeve, partia Erdoganit do t'i pranoj zgjedhjet. Po këto zgjedhje nuk janë vetëm zgjedhje për president, po ashtu janë zgjedhje edhe për parlament. Nuk ka dyshim që partia që u theq Erdogan do t'jetë fitimtare në këta zgjedhje, për këta nuk dyshon askush, edhe gjithë anketat e japin se do t'jetë partia kryesore në parlament. Mirë po çështja është se a do t'a kenë shumicën. Këtu është çështje tjetër, po si parti kuptohet që është partia më e konsoliduar dhe më e fuqishme sot për sot. Dhe kjo do të thotë që edhe nëse humbin prezidencën, atëherë ata do të vazhdojnë të mbeten faktori rëndësishëm politik në Turqi dhe kuptohet që janë konsoliduar në si funksionar apo zyrtar shtetëror, në ushtri, në polici, në shërbimin sekret, në gjithësi, partia e tij ka rjet të gjërë dhe do të munden që të kenë zë edhe nëse rëzohen nga pushteti dhe mundësisht pas një vit janë edhe zgjedhjet lokale, mund përsëri të kthehen si fitimtar dhe t'i marrin për shembull komunën e Stambollit apo Ankaras. Tani, unë kam analizuar çështjen se pse humbi partia Erdoganit në Stamboll dhe në Ankara, po ne do të flasim pak për Stambollin se më i rëndësishëm. Tani kandidati që ka doli për kundër kandidat për partin Erdogan, ishte edhe pse këto kemalistët njihen si sekular, pra e përmendin shumë parimin e laicitetit të shtetit, mirë po ata ndjekën një strategji që kanë nxorën për kandidat një person që ishte pak më konservativ në mendime dhe mbiemri i kryetarit të Stambollit është Imam Olu. Imam Olu e ka kuptimin gjali hoxhës apo gjali imamit. Dhe jo vetëm që ka një background fetar, edhe ishte nga ana me prejardhjen nga ana e detit të zi, ashtu e quen ato Karad Deniz, prejardhjen nga të cilën e ka po ashtu edhe Erdogan. Dhe kuptohet që Stambolli tash është një konglomerat i gjithë Turqisë dhe prejardhja ka shumë rëndësi. Dhe atje ndahen në grupe, a vjen nga Lindje, nga Bregdeti, apo nga deti zi, apo nga Balkani. Dhe këta kjo strategji që ka e ndoqen, ata që ka e kam bo strategjin e zgjedhjeve, kishte dy qëllime kryesore që konservativët që japin mundësi që thonë se edhe ky kandidat janë është nga familje fetare dhe është me prejardhjen nga bregdeti deti të zi, pra kjo i humbi disa pik Erdogan dhe i humbi për kryetar të Stambollit, mirë po ai nuk e humbi këshillin komunal. Ta quen pra zgjedhjet në Stambolli fitoi partia Erdoganit, dhe në përgjithësi edhe pse i humbën qytetet e mëdha, ata kishin më shumë vota në gjithë Turqinë. Kjo len të kuptohet që në këta 20 vite, partia Erdogan asnjëherë nuk i ka humbur zgjedhjet. Qoftë ato lokale, qoftë ato prezidenciale, apo referendumet, se janë bajt
së paku dy referendume për ndryshimet kushtetuese. Dhe për mendimin tim, tash unë do t'ja prognozën time, nuk besoj që do t'i humbe këta zgjedhje. Mendimi im është që Erdogan do të mbetet prezident dhe partia e tij si parti kryesore mundësi me koalicionim me nacionalistët turq do ta kenë edhe shumicën e parlamentit, po këtë do ta kuptojmë disa orë më vonë, nëse jo atë do ta kuptojmë dy javë më vonë. Tash mendimi në perëndim, po edhe ndoshta në Shqipëri apo Maqedoni, nga që dëgjoj une, është se do t'i hum prezidenti Erdogan këta zgjedhje. Dhe nëse e pyetën po pse me ndonë ashtu, përgjigja e se cilit është po anketa, thuan se do t'i hum. Ne kemi biseduar për anketa, se është një strategji, sidomos në Amerikë, që për ta favorizuar një njeri, bëjnë anketime të rejshme, dhe për mendimin tim, gjithë ato anketimet që ka i bëjnë se 57% i ka opozita dhe do të fiton prej rondit të parë, nuk janë të vërteta, po sot do të kemi mundësi që nëse jam unë e gabim, atërës kuptohet që do dal gabim, po unë nuk besoj që të jem gabim. Tash, opozita kuptohet që ka një mbështetje të rinis, për shkak se rinia e përdorën media sociale, dhe media sociale nuk i kontrolon pushtetit Turqis, ata kontrolon edin që të gjithë nga disa qendra, ta quen në Amerikë, dhe ata ndikojnë që me tregime se nëse Kılıçdaroğlu bëhet kryeministër, do të hiqen vizat mrenda 3 muajve, pra kjo është premtim që ka e bon, që do të ketë investim 300 miliard dolar mrenda 5 viteve në Turqi, dhe do të ketë demokraci, do të ketë gjithë shka do të lullëzoj, kuptohet që këta janë premtime parazgjedhore. Tani, se është janë me rëndësi këta zgjedhje, unë tani mora një libër në dorë për shkak të politikës së jashtme. Tashë, ky libri është libri i Erdogan, pra është autori i këtij libri është Erdogan. Dhe titulli quhet Daha Adil Bir Dünya Mümkün. Për një botë më të drejtë, më paqësore në atë kuptim. Pra është e mundshme, pra bëhet fjalë për politikën e jashtme. Se ky çdo herë thotë që bota është më e madhe se 5. Çka nën kupton me 5? Nën kupton me 5 antarët e përhershëm në Këshillin e Sigurimit pranë OKB-s, ku tre janë Anglia, Amerika dhe Franca, pra çka përfaqësojnë perëndimin, dhe ato kanë drejtë për veto, apo për shembull për njohjen e Kosovës. I katërti është Kina dhe e pesta është Rusia. Pra e mendon se duhet të bëhet një ndryshim i rendit botëror, dhe kuptohet që perëndimit nuk i konvenon ky ndryshim i rendit botëror, prandaj edhe luftojnë Erdogan dhe politikën e tij. Tani unë për Turqinë jam ekspert, mund të them, nëse i krahasojmë shqiptarët tjerë, se kuptohet për Turqi, nuk mund të them që jam ekspert, po kuptohet për shumë çështje, kam një ohuri të mjaftueshme. Interesimi im për Turqinë është shumë i hershëm, për arsye se jam marrë me politikë dhe Turqinë e kemi të afër gjeografikisht, dhe ashtu si që jam interesuar për bashkimin evropian, po ashtu jam interesuar edhe për Turqinë dhe politikën e tyre. Tani unë në dorë kam një libër timin që e kam shkruajt, quhet Sfidat e Turqisë, Frymzim Dauti, e tash këta e kam botuar në vitin 2010, pra 13 vjet më herë. Edhe besoj që sot kuptoj që jam shumë më ekspert se atëherës, po kur e lexoj nuk është se do të kisha dashur të heki ndonjë fjali, vetëm
do t'a lexoj hyrjen. Një fjali, se kuptohet është, nuk kemi kohë për atë. Modernizimi dhe demokratizimi graduali Turqisë pa dyshim që do të reflektohet edhe në trevat shqiptare, pasi me ngritjen ekonomike të Turqisë edhe zona e saj e influencës do të zgjerohet. Pra kjo ka qenë qëllimi, kam qenë i vetëdijshëm që ekonomikisht do të industrializohet Turqia dhe kuptohet që me industrializimin e saj edhe zona e influencës së saj do të rritet, gjë që sot edhe mund ta shohim. Mirë po, ja që unë edhe në hyrja të e kam shkruajtur, Evropa e cila gjendet në dekadencë të islamofobisë. Pra, prej atërës nuk kemi ndonjë ndryshim të Evropës, edhe atërës ka qenë në dekadencë të islamofobisë, mirë po sot, përveç islamofobisë, është edhe në dekadencë të rusofobisë, që do të thotë janë shtuar problemet atyreve, dhe kjo është mirë, përshkak se sa ma shumë halë e kanë ato, ma shumë liri fitojmë ne. Tash, une, qëllimi anketave që ka e nxjerrin opozitën si favorite në këta zgjedhje, është që të firmojnë një shock wave, do të qëmë, pra nëse rinia pret që të fitoj Kılıçdaroğlu, dhe në momentin kur dalin rezultate se ka fituar Erdogan, ato do të përpiqen në përmjet medjave sociale, Twitter dhe Instagram apo Facebook edhe lidhjeve të tyre, WhatsApp e të ndryshme, që të ngrejnë popullatën në një revolt. Kjo është një loj shumë e njohur, sidomos për ne që ka ndjekim politikën. Miloševiqi u rëzua nga pushteti me njerë mba zgjedhjeve, a edhe pse i fitoj zgjedhjet, po ashtu u rëzua mba zgjedhjeve. Mësë voni e kemi rastin në Macedoni, ku Gruevski edhe pse i fitoj zgjedhjet, a e u rëzuan nga pushteti dhe u detyrua që të largohet, tash është në Syrgjin, në Hungari, besoj. Po ashtu në Ukrajini kemi pas situatat të tila, revolucioni portokali, apo në Gruzi, Shevchenko, jo, ky Shakashvili, kur erdi në pushtet në Gruzi, erdi me njerë mbas zgjedhjeve, kjo është një metod e njohur, ta quajmë, e përmendim shpesh Sorosin, po nuk është Sorosi, po është fondacioni i tij dhe njerëzit që punojnë për ata, pra është kjo ne, është bë plan lezimor, ne çka merremi me politikë, e dim për afërsisht se çka planifikojnë ata, dhe kjo është mirë për shkak se Turqia, sidomos Erdogani, ka përvojë të madhe dhe i ka marrë masat e duhura që mos lejoj një gjë të tillë. Kuptohet që policia e luan rolin e saj. Po, po, Olsi. Kam hapur ekranin nga TRT World-i në këto momente që ti po flet. E shikon ekranin? Po. Dhe nga sondazhet e pare që po dalin, del që Erdogani ka po fiton 59.5% votave, Kılıçdaroğlu-ja po fiton 34.8%, do me thënë, rezultatet e para po tregojnë për fitore të Erdoganit. Po, vetëm kjo, nëse më lejon pak ti analizoj këta, me duke biseduar. Tani, sa shqyqoj unë, kjo nuk është e një mirë. Nuk është e një mirë për arsyen se 5.1% është kandidati tretë, edhe kandidati tretë është nacionalist. Pra i votat që ka i merë, janë votat që ka duheshin të shkonin në krah të Erdogan. Por derisa kandidati 4, i cili është kemalist, ka 0.6%, pra votat që ka do t'i mirë të duhesh të tishin prej Kılıçdaroğlu. Dhe me thonë, këtu dyshoj une se ky rezultat do të mbetet kështu, edhe nga përvoja, për arsye se sistemin, tash kjo ndoshta mund të jetë 10% e rezultateve. Tash ne duhet të jemi të vetëdijshëm që për brenda 20 viteve në pushtet, Erdogani i ka njerëzit e tij në këshillin, ta quajmë zgjedhor qendror,
dhe metodologia se si ato i japin rezultatet, është e padyshim që do të jetë mbi 50% rezultatet. Edhe ajo gradualisht do të fillone të shteret, për shkak se do të vinë bastione të kemalisteve, dhe nuk është habi që të afrohet rezultati, por shpresa Erdoganit është që t'i ketë të paktën 50%, pra nuk shpresona e t'ketë më shumë, shpreson mos ketë 49%, të ketë 50%, nuk shpreson për 51, 52, 53%, mirë po par kandidati nacionalist, i cili në këta zgjedhje ka dalë më shumë në bazë të urreqjes së refugjatëve, sidomos arab, qofshin ato apo të Afganistanit, sidomos sirianëve, është një shenjë e keqe për Erdoganin, në bazë asaj që e pash pastyrës së parë, po kuptohet që në bazë një ore, në bazë dy ore, unë për vete besoj që do të fitoj Erdogan, dhe nëse jo në raundin e parë, atërës në raundin e dytë, përshka këse ata që e kam votuar kandidatin nacionalist, ata raundin e dytë, më shumë se gjysma e tyre, besoj që ka gjasa që ta votojnë Erdogan. Ne pashtu mund të përmendim që se u forcua parti opozitare, për arsye se kemi ndryshime demografike në Turqi, populata kurde është në rritje, dhe me rritjen e tyre, Perëndimi bën propagandë të madhe për nacionalizmin kurd, pra të vetëdijsohen se ne nuk jemi turq, jemi kurd, dhe kuptohet që kjo mbështeten nga Perëndimi, me të vetmin qëllim që ata mandej të shfrytëzohen për interesat të vetë Perëndimit. Prandaj dhe partia e cila e përfaqëson një pjesë të kurdëve nacionalist, Hapurazi, të cilat kanë dikun 10% të votave që kontrollojnë të Turqisë, ata nuk nxorën kandidat kësaj radhe, se zakonisht e kishin kandidatin e vet, po gjithë ato vota ja kanë dhënë kandidatit Kılıçdaroğlu, pra ashtu sikur ju ka dhënë obligim ambasada amerikane, ato përpiqen që të zbatojnë ato deri në fund dhe të japin maksimumin e tyre. Mirë po, çka do të fitoj Perëndimin nga këta zgjedhje, nëse fiton Kılıçdaroğlu dhe Partia Nacionaliste Kurde, ata kuptohet që do të kemi një Turqi të drejtuar nga Perëndimi, dhe si përmendimin tim është nuk është se kam do një argument, gjeje e parë që ka do të bëjnë raketat kunder ajrore së 400, të cilat i posedon Turqia, dhe për të cilat për marjen e atyre raketave u sankcionuan nga Perëndimi, pra nuk mund të merë aeroplan ushtarak apo municion, ato raketa do t'ja japin Ukrainës, se e kanë edhe afër, vetëm do t'a kalojnë detin e zi, edhe do t'ja japin Ukrainës, pra do t'i kërkese pare Amerikës për Turqin, do t'jetë që raketat S-400 t'i jepen Ukrainës për t'a mbrojtur hapsirën ajrore të Ukrainës, dhe kuptohet e dyta do të jetë sankcionet kundër Turqisë dhe e treta do të jetë që ngushtica e Bosforit, e cila kalon nëpër Stamboll, që të lejohet për anijet e Amerikës apo të Anglis, për derisa që u bëjmë pengesa anijeve qofshin për interesa ekonomike apo ushtarake të Rusisë, të bëjmë pengesat. Pra, këta zgjedhje janë shumë me rëndësi edhe për në luftën në Ukrainë, po edhe për ndërimin e sistemit botëror. Mirë po, besoj që Erdogani është politikan me përvoj, tashme i ka po 70 vjetë dhe ajo si Putini, 70 vjeqar, dhe besoj se është i gashëm që deri në votën e fundit, në mënyrë demokratike, të mbroj sistemin e Turqisë, ngritjen ekonomike të Turqisë, për shkak se Turqia në këta 20 vit e ka ndryshuar infrastrukturën e saj, kemi autobane të reja, ura të reja, tunele të reja, fabrika hidrocentrale, është duke u shndëruar në forcë nukleare, për shkak se kemi
edhe energji bërthamore, është në përfundim të sipër. Mos flasim për prodhimin e automjeteve, po edhe për prodhimin e aeroplanëve dhe helikopterëve ushtarak, e cila është për t'i marrë ato frute, kuptohet që të paktën duhet 10 vite mund, po ndoshta edhe më shumë. Pra Turqia është konsoliduar si shtet, politika e saj i shiqon interesat e veta, ndikimi i saj zgjerohet si në Ballkan, po ashtu edhe në shtetet turke dhe në Kafkaz, apo në Azinë Qendrore, dhe në një botë multipolare, të cilat pretendon si Rusia, Kina, Turqia, besojmë që edhe Turqia do ta ketë vendin e saj dhe interesat e saj do t'i përfaqësoj vet ajo dhe jo nëpërmjet njerëzve të saj të instaluar në Turqi, sikur është Davutoğlu apo Babacan dhe të tjerë, apo Kılıçdaroğlu, po do t'i përfaqësoj interesat e vet, vet Turqia dhe kuptohet që liderët e Turqisë do t'i zgjedh vet populli në mënyrë demokratike, sikur u dëshmua sot që është votuar në mënyrë demokratike. Për në alësi. Faleminderit për rezumen e gjërë frymëzim. Një pyetje që do të thënë provokative që mendoj duhet të arrahim në të bisedë është, çfarë do i ndodhi Turqisë sikur të fitoj GHP-ja me Kemal Kılıçdaroğlu-n. Ti i përmend pak më shumë. Turqia rrezikon të rikthehet në një diktaturë kemaliste, në një shërbëtor të perëndimit, në një vegël të perëndimit kundër Iranit, Palestinës, vllazërisë myslimane dhe islamit politik, në një shërbëtor të bindur të zionizmit izraelit dhe amerikan, dhe turqit, sidomos besimtarët musliman turq, do të humbasin gjitha ato arritje që ata i kanë fituar në këto 21 vite. Për fatin e keq të Turqisë, Turqia ka një problem, unë e kam shtjelluar në një video që kam bërë para ca vitesh. Problemi me Turqinë është se në Turqi ka një sistem demokratik të hapur. Në vëndet që kanë sistem demokratik të hapur, fuqitë e huaja, në rastin konkret Amerikanët, me Evropën perëndimore, në përmjet manipulacioneve bankare, në përmjet sankcioneve, në përmjet propagandës, mund të takthejnë popullin kundër. Unë kam thënë prej kohësh, gjëja që Erdogani do duhet bënte, pasi mundi grushtin e shtetit në 2016, do duhet që të rrithe me lonte sultanatin. Dhe të bënte atë që ka Anglia, do më thënë, çfarë e ruan pushtetin në Britaninë e Madhe? Demokracia? Jo. E ruan ai që quhet The British Deep State, apo i shteti i thellë britanik, që përfaqësohet nga familja mbretërore. Që do më thënë, kushdo minister apo parti që mund vi në pushtet, ka një pushtet mbrapa perdes të pazgjedhur, i cili jep atë vendimin final për politikat e vendit. E njëta gjë ndodh në SBA, ku edhe pse ne shohim demokratët e republikanët që ndrojnë pushtetin, pushteti vërtet në Amerikë është pushteti i zionizmit ndërkombëtar. Pra janë ata që Henry Fordi dhe quante The International Jew, apo të qifutin ndërkombëtar, ata që vendosin politikat e Amerikës. Ne e pam për shumë, çfarë i bëri mafja ndërkombëtare zioniste, Donald Trumpit, i cili i shërbeu atyre me besnikërit plot, por që ata ja vodhën zgjedhjet, e rrëzuan nga pushteti, e tani duan të afusin burit.
Pra, është gjithmonë ajo dora e fshet e pushtetit që garanton vazhdimësi të një sistemi. Problemi me Turqinë është se Turqia ka këtë sistemin demokratik të hapur, sistem i cili është i dobët. Erdogani e fuqizoi duke e kthyer Turqinë në një republikë presidenciale, por sërish Republika Presidenciale nuk mjafton, duhet një pushtet edhe më i madh. Sigur është fjala bie në Iran, pushteti i Ajatullahit Suprem apo i Udhëheqësit Suprem, ku pak rëndësi ka se cila parti vjen në pushtet në Iran, është gjithmonë ai Hoxha Suprem që mban pushtetin. Dhe ky është një problem shumë i madh i cili rrezikon të ardhmen e Turqisë. Po, me fatin e Turqisë nuk lidhet vetëm Turqia, por lidhet geopolitika e Islamit Sunit në lindjen e mesme. Sepse Turqia është shteti bosht i botës islamike sunite. Ne myslimanët e Ballkanit jemi pak a shumë të varur nga ajo që ndodh në Turqi. Edhe pak kritik do doja thoja për regjimin e Erdoganit, ndërsa ky regjim në përgjithësi ka qenë i mirë për popullin turk, për Turqinë etj. Kur vjen puna te myslimanët në Ballkan, ky regjim i ka braktisur. Marrim rastin e Shqipërisë. Erdogani zgjodhi rrugën e shkurtër, u bë aleat me një suntimtar vllah antishqiptar islamofob, si kur Edi Rama, të cilin e ka armatosur, i ja ka trajnuar ushtrinë dhe policinë, i ka dhënë edhe dron. Dhe çfarë ka dashur Edi Rama që të sundoj mbi një shumicë myslimane. E njëjta gjë pak a shumë mund të thuhet për Kosovën. Ëndra e myslimanëve shqiptar në Kosovë, në Shqipëri, që mendonin që Turqia do t'i ndihmonte ata që të vinin në pushtet dhe që të bëheshin zot të vendeve të tyre, nuk u realizua. Nuk u realizua për shumë arsye. Një arsye është se te ne në Ballkan amerikanët janë ulur këmbë kryq dhe nuk lënë askë që të bëjë gjatë. Unë e di shumë mirë nga eksperiencia ime se si mbahen në mbikëqyrje turqit, si nga shërbimi sekret shqiptar, ashtu edhe ata perëndimor. Paratë mëdhaja që janë hedhur në për media e tjerë e tjerë për të mbajtur Turqinë izoluar. Por Turqia mund kishte bërë më shumë. Çfarë mund ndodhi sikur të bjerë AK Partia dhe të vi GHP-ja e Kemal Kilicdaroglu-s, Turqia mund të izolohet edhe më shumë. Mund të kthehet në atë Turqinë e kohës Ecevitit, kur turqit nuk donin ta dinin as për turqit e tyre që janë në Ballkan. Është një situatë shumë interesante për të ardhmen jo vetëm të Turqisë, por të gjithë myslimanizmit që Ballkanas, dje po lexoja disa media greke e Kathimerinin, ka një optimizëm të madh në Greqi, që ku grekët shpresojnë që Erdogani do të humbasi dhe do vi në pushtet Kemal Kilicdaroglu-ja. Ka, do më dhe në gjithë të ditë shoh media si kur BBC-ja, si kur Zëri Amerikës, si kur Deutsche Welle, dhe perëndimi do më dhe një zhvërsulur në mënyrë shumë të egrë Turqisë, me gjitha dhe turq traftar që mbahen me para nga perëndimi, dhe të gjithë çfarë nuk po bëjnë në mënyrë që të sigurojnë humbjen e Erdoganit. A do humbi Erdogani? Allahu e di a do humbi apo jo. Vetëm di këtë gjë që në perëndim, do më thënë, në këto momente, zgjedhjet në Turqi po priten me shumë angst edhe interes, nga që perëndimi shpreson që në përmjet këtyre zgjedhjeve
të arrinë në Turqi të bëj atë që nuk e bëri dot në 2016. Pra, që të heqë nga pushteti këta islamistët e butë të Erdoganit dhe të sjelli Edi Ramat dhe këta klientelistët e tyre, do më thënë, në pushtetin e Turqisë, dhe ta kthejnë Turqinë sigur ka qënë në kohën e këtyre republikanizme që e kanë bajtur pushtetin me hirë dhe me pahirë për që nga koha e themelimit të republikës. Kjo është paka shumë ajo që duhet thoja frymëzim, na mbetet të shohim rezultatin e zgjedhjeve, por më ka bërë shumë përshtypje agresiviteti edhe guximi i këtij ministri të brendshëm turk Soylu, e ka emrin apo si e ka emrin? Süleyman Soylu. Süleyman Soylu, i cili ka akuzuar hapur amerikanët, ambasadën amerikane për ndërhyrje në punët e brendshme të Turqisë. Dhe ka akuzuar edhe, ka thënë që perëndimi po përgatitet që të kryej një luftë civile. Dhe ajo që po thoi ti më herët, që këto sondazhe bëhen për të nxitur revolta, tani që po shikoj rezultatet në TRT World, ku tregohet që AK Partia po fiton, ka mundësi që ndoshta amerikanët të organizojnë edhe ndonjë grush shteti, ata trazira do organizojnë, por ndoshta bëhet edhe ndonjë përpjekje për të bërë ndonjë grush shteti për të pushteti nuk arrazojnë dot në Turqi, por për t'i krijuar sa më shumë probleme Turqisë. Dhe në qoftë se Erdogani do të fitojë, amerikanët dhe Evropa perëndimore, bloku i NATO-s, pa tjetër që ndaj Turqisë do të vendosin sankcionet e reja, do të akuzojnë për manipulim të zgjedhjeve, për shkelje të drejtave të njeriut, edhe prallat të tjera, që prostitutat amerikane din shumë mirë se si t'i kryojnë. Pra, vetëm si përfundim të ashtoj këtë që ka e thatë ju, opozita si duket i ka humbur zgjedhjet dhe ata tani nuk do t'i pranojnë zgjedhjet, do të thuajnë se ja është bë hile dhe kuptohet që Amerika dhe Bashkimi Evropian do të jenë në anën e opozitës dhe sankcionet ekonomike janë një mundësi e mundshme, këtë që ka e përmendët ju. Mirë po sot Turqia këmbimin tregtar me Rusinë e ka më të madhe se sa e ka me Amerikën. Pra kjo është një politikë e menshur e Turqisë që gradualisht këmbime tregtare i bën me Lindjen dhe Rusien. Dhe edhe nëse kemi në një situatë që do të ketë sankcione ekonomike, besoj që do të ka përdi atë kafshat, edhe zhvillimin ekonomik të Turqisë, zhvillimin ushtarak, zhvillimin arsimor, kulturor, dhe përfaqësues të një civilizimi të madh që do të jetë, që ka qenë më herët, po që do të jetë edhe në të ardhmen. Besoj që Evropa dhe Amerika sot për sot nuk e kanë atë fuqi që me Turqinë të vendosin ato nga zyrat e tyre dhe do ta kenë vështirë, dhe besoj që Turqia do të zhvillohet edhe më shumë dhe shpresojmë që do të zhvillohet edhe më shumë dhe ndikimi i saj në Ballkan kuptohet që do të jetë në rritje dhe shpresojmë që do të jetë për të mirën e gjithë Ballkanasve. Me këto unë edhe përfundoj, Olsi, duke ju uruar të gjithë atyre që ka kanë votuar edhe në Shqipëri edhe në Turqi, që të dalin të kënaqur nga këta rezultate. Nëse jo, të dëshpruar do të kenë rast tjetër, për shkak se jetojmë në një sistem demokratik dhe do të kenë mundësi tjetër. Unë do të shpresoja që Erdogani t'i fitoj këto zgjedhje dhe pas fitores do doja që perëndimi t'i vinte edhe më shumë sankcione Turqisë. Do të uroja që këto sankcione ta radikalizonin edhe më shumë Turqinë
dhe ta detyronin ato që të dalin nga NATO dhe Turqia të kthehet në një antar të plot të organizatës së bashkëpunimit të Shanghajit dhe do doja që ta shikoje Turqinë që të vendosë marrëdhënie më të konsoliduara me Turqinë, me Rusinë, Iranin, Kinën dhe gjithë boshtin euroaziatik dhe Turqia të dali nga këto budallakinat e perëndimit. Për sa kohë që lufta në Ukrainë nuk kthehet në një luftë nukleare dhe vazhdon si një luftë rajonale, mendoj që për Turqinë do të jetë një gjë shumë e mirë ky neutraliteti strategjik që ka zgjedhur Turqia, nga që frika ime më e madhe nëse fiton Kemal Kılıçdaroğlu-ja është se amerikanët do ta përdorin Turqinë, sikur e kanë përdorur historikisht franco-britanikët perandorinë osmane si një kamikazë në luftën e tyre kundër Rusisë. Duhet kujtojmë këtu që Turqia apo perandoria osmane humbi nga çmenduria e Enver Pashës, i cili u bashkua me Gjermaninë dhe i hapën luftë Rusisë nga Turqisë parbotrore. Ahmet Davutoğlu-ja është një farë Enver Pashe i vogël, biles në bajmën kur a ishte akoma ministrë në qeverinë Erdoganit, deklaronte e thoshte që ne Turqit duhet bëjmë gjihad që të shlirojmë Krimen, nga që Davutoğlu-ja është tatar nga Krimea. Inshallah, shpresoj që perëndimi mos ta sjelli, do më thënë, Kılıçdaroğlu-ja mos të fitoj zjedhjet, sepse kam frikë që perëndimi mund të ja serviri Davutoğlu-n Kılıçdaroğlu-s dhe ndoshta mund të afusi Turqinë në aventura luftarake kundër Rusisë. Kjo është për ato që kisha për thënë, a do thuash diçka tjetër apo ta mbyllim frymëzim? Jo, e përfundoj. Atëherë miq, kudo që jeni dhe na dëgjoni, ju falenderojmë. Këto ishin pak a shumë komentet e mia me frymëzim Davutin mbi zgjedhjet në Turqi. Shpresoj dhe besoj se pas shëshimit të zgjedhjeve në Turqi, ndoshta me frymëzimin mund të bëjmë ndonjë analizë tjetër mbi rrugën që mund të ndjeki Turqia në vitet në vijim. Ju falenderoj edhe njërë, selam aleikum, rahmetullah. Aleikum, selam.